Miqtë e mi, përshëndetje dhe mirë se vini në Programin Rruga me doktor Michael Youssef. Në programet e kaluara të serisë I bekuar për të qenë bekim, Pietri na tregoi se mirënjohja duhet të jetë reagimi I natyrshëm ndaj bekimeve që na ka dhënë Perëndia. Në letrën e tij të parë, Pietri përshkruan se në mirënjohje ndaj Perëndisë, ne duhet të jemi vigjilent, duhet të jemi të shenjtë dhe ta nderojmë atë. Ndërsa në programin e kaluar pam se në mirënjohje ndaj Zotit, ne duhet të rritemi në dashuri dhe në fjalën e Tij. Sot do të ndalemi në rritjen frymërore të besimtarëve. Për të rritur frymërisht, ne duhet të heqim dorë nga çdo mashtrim, ligësi apo shpifje, sepse në të vërtetë ato janë të papajtueshme me karakterin e krishterë. Ato janë shkatruese të vërteta të shëndetit tonë frymëror. Prandaj ju duhet përjetoni fuqinë dinamike të fjalës së Perëndisë për të ndryshuar jetën tuaj. Hello, our friends. Të nderuar dëgjues, përshëndetje. We are glad you joined us today. Ne jemi të ngazëllyer që jeni bashkuar me ne sot. It is always a delight to know that you are following this series of messages. Është gjithmonë kënaqësi për ne të dimë se ju po ndiqni këtë seri mesazhesh. But if you are joining this broadcast for the first time, Por nëse kjo është hera juaj e parë, we are in a series of messages on 1 Peter called Blessed to be a Blessing. ne jemi duke transmetuar një seri mesazhesh nga e para e Pietrit të quajtur I bekuar për të qenë bekim. First, in 1 Peter 1:1-12, Në fillim tek letra e parë e Pietrit kapitulli 1 vargjet 1 deri në 12. Peter taught us how to count our sevenfold blessings. Pietri na mësoi se si të numërojmë 7 bekimet tona. Secondly, Së dyti, Peter tells us that an attitude of gratitude must be our natural response to these blessings. Pietri na tregoi se mirënjohja duhet të jetë reagimi ynë I natyrshëm ndaj këtyre bekimeve. That attitude of gratitude manifests itself in 6 ways. Kjo mirënjohje shprehet në 6 mënyra. In 1 Peter 1:13-21, Tek e para e Pietrit kapitulli 1 vargjet 13 deri në 21. we looked at 3 of them. Ne pam 3 prej tyre. First, Së pari, we are to live in alertness and self-control. ne duhet të jemi vigjilent dhe të kemi vetë kontroll. Second, Së dyti, we are to live a life of holiness and obedience. ne duhet të jetojmë në shenjtëri dhe në bindje. Third, Së treti, we are to live a life of reverence and awe and respect for God as our Father. ne duhet të jetojmë një jetë në nderim, frikë dhe respekt për Perëndin si Ati ynë. Last time we looked at 1 Peter 1:22-25. Herën që shkoi tek letra e parë e Pietrit kapitulli 1 vargjet 22 deri në 25. And we saw 2 more ways that our attitude of gratitude manifests itself. Pam edhe 2 mënyra të tjera në të cilat manifestohet mirënjohja jon. In 1:22, Tek kapitulli 1 vargu 22. Peter tells us that in gratitude to God we are to grow in love. Pietri na thot se nga mirënjohja ndaj Perëndis ne duhet të rritemi në dashuri. In 1:23-25, Te kapitulli numër 1 vargjet 23 deri në 25. he says in gratitude to God we are to grow in the word. Ai thot se nga mirënjohja ndaj Perëndis ne duhet të rritemi në fjalën e Tij. Finally, number 6 is in chapter 2 verses 1-3. Dhe në fund do të shohim mënyrën e 6 te kapitulli 2 vargjet 1 deri 3. Here Peter tells us that in gratitude to God we are to grow up. Këtu Pietri na thot se nga mirënjohja ndaj Perëndis ne duhet të rritemi. And that's where we'll start today. Dhe pikërisht këtu do ta nisim mesazhin e sotëm. Let's read verses 1, 2, and 3 of chapter 2. Le të lexojmë vargjet 1, 2 dhe 3 të kapitullit numër 2. Hiqni tepra çdo ligësi dhe çdo mashtrim, hipokrizit, çmirat dhe çdo shpifje. Po si foshnja të sapulindura të dëshironi fort qumshtin e pastër të fjalës që të rriteni me anë të tij. Nëse e keni shijuar se Zoti është I mirë. How many times have you heard the phrase, "Oh, just grow up"? Sa herë keni dëgjuar shprehjen, "Oh, të rritem"? Some people never seem to grow up. Disa njerëz duket sikur nuk rriten asnjëherë. One person said, Dikush ka thënë, "We can only be young once, but we can be immature indefinitely." të rinj mund të jemi vetëm një herë, por të papjekur mund të jemi pafundësisht. And how true this is. Dhe kjo është shumë e vërtetë. Years ago, someone told me, Vite më parë, dikush më tha, if you want your children to grow up with their feet on the ground,
Nëse do që fëmijët e tu të ecin me këmbët e tyre, put responsibilities on their shoulders. ngarkoji ata me përgjegjësi. Many people today complain about their children who never grew up, Shumë njerëz sot ankohen se fëmijët e tyre nuk rriten kurrë, children who are selfish and spoiled. fëmijë që janë egoistë dhe të llastuar. But that's because their parents never placed responsibilities on their shoulders. Por kjo vjen sepse prindrit e tyre nuk i kanë ngarkuar kurrë ata me përgjegjësi. Children who are always focusing on themselves and their own needs Fëmijët që e kanë mendjen veç tek vetja e tyre dhe tek nevojat e tyre, will grow up to be immature adults. do të bëhen të rritur të papjekur. Why? Përse? Because they have never had responsibilities on their shoulders. Sepse ata nuk kanë mbajtur kurrë përgjegjësi mbi shpatullat e tyre. Responsibilities on their shoulders help them put their feet on the ground. Përgjegjësi të ndihmojnë të ecësh me këmbë në tokë. And that's exactly why some believers never grow up in the faith. Dhe kjo është arsyeja se pse disa besimtarë nuk rriten kurrë në besim. They have been Christians for 5, 10, or even 20 years. Ata mund të kenë 5, 10 ose edhe 20 vjet si të krishterë, Yet they remain immature in their faith. dhe vazhdojnë të jenë të parritur në besim. Why? Përse? Because they never have responsibilities on their shoulders. Sepse nuk kanë mbajtur kurrë përgjegjësi mbi shpatullat e tyre. People who are always focusing on themselves and their own needs, Njerëzit që mendojnë veç për vete dhe për nevojat e tyre, those who are always receiving and receiving, ata që vetëm marrin e marrin, will always be immature Christians. do të mbeten gjithmonë të krishterë të parritur. If you go to a doctor to see how you can improve your physical health, Nëse shkoni tek një doktor për të përmirësuar shëndetin tuaj fizik, the doctor will probably ask you to give up some things and do something. doktori me shumë mundësi do t'ju thotë të hiqni dorë nga disa gjëra dhe të bëni diçka. For example, Për shembull, the doctor might ask you to give up smoking or overeating. doktori mund t'ju kërkojë të hiqni dorë nga pirja e duhanit ose nga mbingrënia, And then the doctor will ask you to eat a nourishing diet dhe të mbani një dietë të ushqyeshme, or get some exercise ose të bëni ushtrime fizike and get a good night's rest. dhe të pushoni mirë natën. And that's what the Apostle Peter is saying here. Kjo është ajo çfarë apostulli Pjetër po thot këtu. He is saying that for your spiritual health, Ai është duke thënë se për shëndetin tuaj frymëror, you need to do the same thing. ju keni nevojë të bëni të njëjtën gjë. First, you need to give up some things, Së pari ju duhet të hiqni dorë nga disa gjëra and then you need to work out in spiritual gym every day. dhe të ushtroheni çdo ditë në gjimnastikën frymërore. Peter does not ask us to try to resist these things. Pjetri nuk po na kërkon të përpiqemi të rezistojmë këtyre gjërave. Peter does not ask us to try to fight these things. Pjetri nuk po na kërkon të përpiqemi që t'i luftojmë ato. No. Why? Jo. Përse? Because that's what happens to many believers. Sepse kjo është ajo që ndodh me shumë besimtar. Some Christians are trying to resist and are trying to fight, Disa të krishterë përpiqen të rezistojnë dhe të luftojnë, but they are fighting a losing battle. por kjo është një betejë e humbur. Peter tells us, take off these things of the world and throw them away, Pjetri na thot, hiqini këto gjëra të botës dhe hidhini tutje. just as if you take off your jacket and throw it away. Njësoj sikur të hiqni xhaketën dhe ta hidhnit. Peter says that's just what you need to do. Pjetri thot se kjo është ajo që ju keni nevojë të bëni. Some of you might say, Disa prej jush mund të thonë, well, I can't do that. I don't have the strength. nuk mund ta bëj dot, nuk kam forcë për ta bërë. Of course you don't have the strength. Sigurisht që ju nuk keni forcë. That is why you need to rely on God's strength. Prandaj duhet të mbështeteni në forcën e Perëndis. With God's strength, you can do all things. Me fuqinë e Perëndis ju mund të bëni gjithçka. And you must throw away these things in order to grow up as a believer. Ju duhet i hidhni tej këto gjëra me qëllim që të rriteni si besimtar. Peter is telling us that for spiritual growth and health, Pjetri po na thot se për rritjen dhe shëndetin frymëror, you must do the same thing as the doctors tell you. ju duhet të bëni të njëjtën gjë që doktori ju thot. First, you need to give up some things. Së pari duhet të hiqni dorë nga disa gjëra. Then you need to exercise every day. Pastaj duhet të ushtroheni çdo ditë. He says, get rid of them. Ai thot çlirohuni prej tyre. Take them off. Hiqini tutje. What are they? Çfarë janë ato? Look in 1 Peter chapter 2 verse 1. Shikoni tek letra e parë e Pjetrit kapitulli 2 vargu 1. All malice, Çdo ligësi, all deceit, çdo mashtrim all slander of every kind, dhe çdo shpifje, take them off.
Hiqini tej ato. My listening friends, I want to tell you how important these three things are. Miqtë të dashur, dëshiroj t'ju tregoj se sa të rëndësishme janë këto tre gjëra. Because you'll find a similar list in Romans chapter 1. Sepse ju do të gjeni një listë ngjashme tek Romakët kapitulli 1, In 2 Corinthians chapter 12. tek 2 Korintasve kapitulli 12, And in Ephesians 4. dhe tek Efesianët 4, And in Colossians 3. tek Kolosianët 3, And in 1 Timothy 1. dhe tek letra e parë e Timoteut kapitulli 1. Why are those so important? Përse janë kaq të rëndësishme? Because they are inconsistent with the Christian character. Sepse ato janë të papajtueshme me karakterin e krishter. They are the very enemy of spiritual maturity. Ato janë armiku i vërtet i pjekurisë frymërore. Malice is the desire to inflict pain, harm, or injury on someone else. Ligësia është dëshira për t'i shkaktuar dhimbje, lëndim ose plagosje dikujt. Deceit is when you tell a lie or half-truth for self-serving purposes. Mashtrimi është kur ju thoni një gënjeshtër ose gjysmë të vërtet për qëllimet tuaja. Envy is when you want to have what belongs to another. Zilia është kur ju dëshironi të keni gjëra që i përkasin një tjetri. Like cigarettes, alcohol, and overeating that can destroy your physical health, Ashtu si cigaret, alkooli dhe mbingrënia, ato mund të shkatërrojnë shëndetin tuaj fizik. Peter says, Pietri thot, malice, deceit, and envy can destroy your spiritual health. ligësia, mashtrimi dhe zilia mund të shkatërrojnë shëndetin tuaj frymëror. What is common in all of these things? Çfarë kanë të përbashkët të gjitha këto gjëra? They are all poison. Ato janë helme, They are killers of relationships. janë vrasëse të marrëdhënieve. The question that you and I must always ask is this. Pyetja që duhet të bëjmë gjithmonë është kjo: Will what I am saying or doing be for benefit or hurt somebody? ajo që do të them apo bëj, a do të jetë në dobinë e dikujt apo do ta lëndoj atë? Is it going to edify somebody or devastate somebody? A do ta ndërtoj atë apo do ta shkretoj? Peter is saying that it is vitally important that you get rid of these things. Pietri po thot se është e një rëndësie jetësore që ju të çliroheni nga këto gjëra. Why? Përse? Because malice, deceit, and slander are inspired by the devil. Sepse ligësia, mashtrimi dhe çdo shpifje tjetër vjen nga djalli. Why is the devil the author of these three things? Përse djalli është autori i këtyre tre gjërave? Because he loves to see divided homes. Sepse ai dëshiron t'i shoh familjet e ndara. He loves to see divided churches. Ai dëshiron t'i shoh kishat e ndara. He loves to see divided institutions. Ai dëshiron t'i shoh institucione të ndara. The devil wants to divide believers. Djalli do t'i përçajë besimtarët. The devil wants to keep them from maturity. Djalli do që ata të mos rriten. The devil wants to hinder their spiritual growth. Djalli do që ta pengojë rritjen e tyre frymërore. And when that happens, you will be like children who are always fighting for what they want. Dhe ajo që ndodh është se ata bëhen si fëmijët që luftojnë gjithmonë për gjërat që duan. And they are often fighting over the silliest of things. Shpesh edhe luftojnë për gjëra qesharake. Yet the opposite should be true for Christians. Ndërkohë që e kundërta duhet të jetë e vërtet për të krishterët. Peter said in 1 Peter 2:2, Pietri tha tek letra parë e tij, kapitulli 2, vargu 2, we should be craving for the pure milk of the Word of God. ne duhet të dëshirojmë fort qumshtin e pastër të fjalës së Perëndisë. Here milk is not used in contrast to solid food as Paul tells us in 1 Corinthians 3. Këtu qumshti nuk është përdorur në kontrast me ushqimin e fortë siç na tregon Pali tek letra e parë e Korintasve kapitulli 3. But rather milk is used in terms of pure nutrition. Por është përdorur për të pasqyruar ushqimin e pastër, No additives, no preservatives, and not watered down. të pashtuar, të pakonservuar dhe të paholluar. A missionary tells the story of a time when he was serving in a remote village. Një misionar tregon historinë e kohës kur shërbente në një fshat të largët. He said that the milkman who used to deliver the milk to their house Ai thot se personi që shpërndante qumshtin nëpër shtëpi, would sometime stop at a nearby lake ndonjëherë ndalonte tek liçeni që ndodhej aty pranë and add water from the lake to the milk. dhe i shtonte ujë nga liçeni i qumshtit. And finally he got tired of it and said to the milkman, Dhe erdhi një moment që atij u sos durimi dhe i tha shpërndarësit të qumshtit: look, if you're going to water down the milk, at least use tap water. Dëgjoj, nëse do të vazhdosh ta hollosh qumshtin me ujë, të paktën përdor ujë nga rubineti. Today there are
some who water down the pure milk of the Word of God Sot ka nga ata që e hollojnë qumshtin e pastër të fjalës së Perëndisë and serve it to the unsuspecting people. dhe ja servirin njerëzve që nuk dyshojnë. Consequently, we have terrible malnutritioned believers, Për rrjedhoj ne kemi besimtarë të ushqyer jashtëzakonisht keq. and they are a few steps away from spiritual death. Ata i ndan vetëm një fije peri nga vdekja frymërore. It is the refreshing rain of the Word of God that really works in our lives. Është shiu freskues I fjalës së Perëndisë që punon me të vërtetë në jetët tona. Nothing will really inspire or motivate or encourage people like when you share the Word of God with them. Asgjë nuk mund t'i frymëzojë, motivojë apo nxjisë njerëzit siç ndodh kur ju ndani me ta fjalën e Perëndisë. Peter says, Pietri thot, if you want to grow up in your spiritual life, nëse doni të rriteni në jetën frymërore, you had better feed upon the pure milk of the Word of God. ju duhet të ushqeni me qumshtin e pastër të fjalës së Perëndisë. Most of us stop and eat food more than once a day. Shumë prej nesh ndalen dhe han ushqim më shumë se një herë në ditë. How often do you stop and feed your soul upon the Word of God? Sa shpesh e ushqeni shpirtin tuaj me fjalën e Perëndisë? I heard of one woman who read all 66 books of the Bible 143 times. Kam dëgjuar për një grua që I kishte lexuar të 66 librat e Biblës 143 herë. And at the age of 85, this woman was meditating on the Word of God. Dhe në moshën 85 vjeçare kjo grua vazhdonte të meditonte mbi fjalën e Perëndisë, By reading through the entire Bible at least 4 times a year. duke e lexuar të gjithë Biblën të paktën 4 herë në vit. Now, with this kind of example in mind, think about this question. Tani duke pasur në mendje këtë shembull, mendoni rreth kësaj pyetje. How much time do you spend thoughtfully reading the Word of God? Sa kohë kaloni ju duke lexuar fjalën e Perëndisë? If you find the reading of the Word of God to be a drag or a drudgery, Nëse leximi I Biblës ju duket angari dhe I mërzitshëm, it is because you have not experienced the dynamic power of the Word of God. kjo vjen për shkak se ju nuk keni përjetuar fuqinë dinamike të fjalës së Perëndisë. Or it could be that you are desperately spiritually sick and need help. Ose ju jeni dëshpërimisht shpirtërisht I sëmurë dhe keni nevojë për ndihmë. And that is why right now I'm going to invite you to come to the great physician Dhe kjo është arsyeja që tani unë do t'ju ftoj të vini tek doktori më I famshëm and ask him to open your appetite, dhe t'i kërkoni atij t'ju haporeksin, not just for listening to or reading the Word of God, jo vetëm për të dëgjuar apo lexuar fjalën e Perëndisë, but to help you to apply the Word of God in your daily life. por për ta zbatuar fjalën e Perëndisë në jetën e përditshme. Today you can say to him, Sot ju mund t'i thoni atij: Lord, open my blind spiritual eyes. Zot, hapi sytë e mi frymëror të verbuar. Lord, help me to feed upon your word. Ndihmom të ushqej me fjalën tënde. Lord, help me to know and receive your power from your word. Ndihmom të pranoj dhe të marr fuqinë tënde nga fjala jote. And remember that God promised to answer your prayers, Dhe mos harroni se Perëndia ka premtuar se do t'ju përgjigjet lutjeve tuaja, because you are praying according to his will. sepse ju po luteni sipas vullnetit të Tij. It is our prayer that you tune in to the next broadcast. Ne lutemi që ju të vazhdoni të na ndiqni në programin e ardhshëm. Until then, I wish you God's richest blessing. Deri atëherë, Zoti ju bekoft. Të dashur miq, minutave të programit ton I ka ardhur fundi edhe për ditën e sotme. Gjatë minutave të programit ton, Pietri na tregoi se është me rëndësi etike që të çlirohemi nga ligësia, shpifja dhe mashtrimi, sepse ato vijnë nga djalli. Por është shiu I freskët I fjalës së Perëndisë, që punon me të vërtetë në jetën tona. Nëse doni të rriteni në jetën frymërore, ju duhet të ushqeheni me qumështin e pastër të fjalës së Perëndisë. Në programin ton të erës së ardhshme do të flasim për identitetin ton në Krishtin. Njerëzit në mbar botën përjetojnë kriza të ndryshme identiteti. Ata përpiqen të identifikohen me punën, familjen, pozitën apo arritjet e tyre. Por identiteti ynë I vërtet si besimtar në Jezus Krishtin është për shkak të sakrificës që guri I themelit ka bërë për ne në kryq. Dikur ne ishim gur të vdekur, por Jezusi, guri I gjallë,
Në ngjalli, duke na bërë të çmuar për Perëndin. Na ndiqni në programin ton të erësardhshëm për të mësuar më tepër rreth identitetit ton si të krishterë. Dhe si gjithmonë në fund ju kujtoj se ne mirpresim letra dhe emailët tuaja në adresë të programit ton. Radio 7, Kutia Postare 2914 Tiranë, ose me email në adresën info@radiovis7.net. Po kështu ju mund të kërkoni edhe një kopje të librave të Dr. Jusef, Gjetja e gëzimit që ke dashur gjithnjë dhe 7 hapat. Me shumë kënaqësi ne do t'u dërgonim një kopje. Deri herën e ardhshme bashk, miru të gjofshëm.